yedi. Gerçekten bir su. Kuş tefali kaçtı bu kur. Men diyen makelu. Aman tuy ni fiyat. Çıka dört şataye. Ve temen yeşikim tadim. Bu kuri çevre. Tima ban tavuay. Tima ban şata pisante. Goten do tatey. Për hirë të bukuris të ndë Kujti pas kem qa Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjall Nga me dja i qma mërësin Kyta kan lakmi Vetëm një shikim të ndi Më ma qep se ti Aman thuj një fjaj Qka do që të je Vetëm një shikim të ndi Bukuri që vret Shkon për i zaj Ti më bën të vuaj Ti më bën që të pisote Gotën do të thej Për hirë të bukuris të ndë Kujti pas ke gja Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjall Nga me dja i qma mërësin Kujti pas ke gja Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjall Nga me dja i qma mërësin Falenderojmë shumë Rinën për këtë atmosferë të jashtëzakonshme që na solli këtu në Sing My Song Globi. Gëzoj gjithta këngëtarë që kanë kënduar këngët e mia. Ishte një ndër këngët e tua do të thotë më favorite ndoshta nga të gjithë edhe që këndohet nga të gjithë. Qofshin ato nëpër lokale, qofshin nëpër dasma, qofshin. Çfarë ndjeni është kur ti këndon dikush këngët tua edhe edhe i dinë në fakt gjitha moshat. Unë jam ndjem tepër mirë në krahasim shembull në një rast në Zvicër. I kam pas këndu këngët e Ramadan Krasnicit në skenë. Po. Me një diskotekë, unë isha e ri, vitin 2000. Dhaj një kohë... Para 20 viteve. Po, para 20 viteve. Ka gjë një kohë nuk më ka pas folë kështu të aman, si kur një ideal i ri më më donë vëllën, ndërsa unë kisha dëshirë, i këndu këngët e ti mi të regu që unë e të simpatizoj, edhe po më donë a mi kënu këngët e ti nësë, unë nuk i kënoj sikuraj, se Dani është bëllë.